Përshëndetje, jam Merita, kam ardhur nga Shqipëria, jam 24 vjeç. Erdha këtu në Stamboll për të kryer operacionin e mëngës gastrite. Njoha me doktor Hasanin nëpërmjet rrjeteve sociale, mas shumë vrejtimeve dhe të klinikave të tjera vendosa që këtë operacion duhet ta krya patjetër në këtë klinik, sepse krijova shumë besueshmëri. Dhe me të vërtetë kështu më doli, sa po arrita në aeroportin e Stambollit, erdhën më pritën, më morën dhe më sollën këtu në klinik. Mas akomodimit, për njëri filluan me analizat, ekzaminimet e duhura para operacionit, më pas erdhi momenti që u takova dhe me doktor Hasanin. I cili, sincerisht, më la një ndjesi shumë të këndshme. Unë ndjeva e sigurt. Operacion, sot jam 3 ditë mbas operacionit, jam shumë mirë, nuk kam dhimje, shumë energjike, sincerisht. Jam e lumtur që, me të vërtet e lumtur që të ndërhyrje unë e realizova në këtë klinik. Shumë faleminderit koordinatores, e cila më ka ndetur pranë në çdo moment. Shumë faleminderit të gjithë stafit dhe shumë faleminderit doktor Hasanit. Jeni më të mirët.